Përshëndetje gjithë ju të shenjës së peshorit. Atëherë do shohim si do jetë kjo javë edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbar, por dhe një muaj sa më të mbar të gjithëve. Mos harroni, shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali. Videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet gjithë muaji, por dhe videot me tema të ndryshme në këtë kanal. Ne shohim energjinë për shenjën tuaj. Atëherë kemi të bëjmë me energjitë të shenjave të zjarit, të ujit, por dhe 4 energji. Energjinë e shenjës Virgjëreshës, shenja e Akrepit, shenja e Demit dhe shenja e Luanit. Është një javë fantastike dhe për shenjën tuaj, ju shoh që ju jeni në pritje të një përgjigjeje. Mund të prisni një përgjigje nga një person që dëshironi të futeni në një njohje ose lidhje. Mund të jetë në një pritje të fëmijëve tuaj ose për të shkuar diku në një udhtim, mund të jetë një udhtim i shkurtër ose i gjatë, dhe ju shoh shumë të emocionuar. Do ndjeni shumë mirë me marrjen e një përgjigjeje dhe ju shoh që fati do t'ju ndihmoj për të realizuar gjërat që ju dëshironi. Kjo ka lidhje dhe me punën ose nga ana ekonomike. Një pjesë prej jush ndoshta prisni një përgjigje në lidhje me punën nga ana ekonomike, me projekte, me bashkëpunime të ndryshme, dhe shoh që keni lajme të mira, por shoh edhe një çlirim shpirtëror. Ndërkohë fati do t'ju ndihmoj që t'i çoni gjërat para, si në lidhje me njohjet, me lidhjet, me marrëdhëniet tuaja, me punën tuaj, por dhe nga ana ekonomike. Ju do harrini të mbyllni një cikël të vështirë deri në këto momente për të filluar një cikël të ri të lumtur. Por gjithsesi shoh një çlirim në lidhje me ju, por dhe pritje të përgjigjeve të ndryshme gjatë kësaj periudhe. Dhe këtë mund ta merrni në të gjitha llojet e situatave. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe në Përshëndetje gjithë ju të shenjës së Akrepit. Atëherë do shohim si do jetë java dhe për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbar, por dhe një muaj sa më të mbar të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet gjithë muaji, por dhe me tema të ndryshme në këtë kanal. Të shohim energjinë në lidhje me shenjën tuaj. Atëherë ju shoh do lini problemet mrapa që mund të keni pasur në të kaluarën në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Dhe ju sikur keni arritur deri në një farë pike dhe mendoni se çfarë duhet të bëni në lidhje me këtë gjë. Dhe shoh për disa prej jush mund të jenë në pritje të një përgjigjeje, për gjithë ata që janë beqar. Dhe mund të prisni dhe një person që është në distancë, mund të jetë në një distancë të shkurtër ose të gjatë, por mund të prisni dhe një përgjigje nga ky person. Gjithsesi ju shoh që ju do t'regoni shumë të kujdesshëm në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet, por ju shoh edhe me shumë ide. Ju keni punuar dhe po të vëmë re këtu keni arritur një lloj standardi dhe tani mendoni se çfarë mund të bëni tjetër për të shtuar të ardhurat tuaja ose për të investuar më shumë në lidhje me idetë tuaja në punën tuaj. Ndërkohë, disa prej jush mund të jenë duke pritur një përgjigje pune, mund të jetë një punë jashtë shtetit, një punë nga një qytet në qytetin tjetër. Në një rast, në rastin tjetër mund të jeni duke pritur përgjigje në lidhje me anën tuaj ekonomike, sepse shoh ose për disa ndryshime në lidhje me anën tuaj ekonomike. Gjithsesi, është një javë e mirë edhe për shenjën tuaj. Ju do të regojni të kujdesshëm në lidhje me çfarë do lloj situate. Do keni ide gjatë kësaj jave, por ndërkohë jeni në pritje të përgjigjeve ose në pritje edhe për t'u larguar me pushime, për të shkuar diku. Disa prej jush mund të jeni edhe
në një moment ku jeni duke menduar, duke pasur ide në lidhje me pushimet tuaja. Gjithsesi është një javë fantastike edhe në lidhje me shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbarë të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe në këtë kanal. Përshëndetje gjithë ju të shenjës së shigetarit. Atëherë do shohim si do jetë kjo javë edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet i gjithë muaji, por dhe me tema të ndryshme në këtë kanal. Atëherë shohim energjinë që na vjen edhe në lidhje me shenjën tuaj. Është një javë fantastike, ju shoh në pritje të një përgjigjeje, ose ju prisni një person, ose ju jeni duke pritur pushimet. Mund të prisni përgjigje të ndryshme, ju situatat mund t'i merrni si i keni. Gjithsesi ju shoh do jeni shumë intuitiv gjatë kësaj periudhe, por do besoni shumë në intuitën tuaj, në realizimin e diçkaje. Disa prej jush mund të jenë në pritje të një personi që mund të jetë në distancë. Ju dëshironi të realizoni diçka dhe intuita do t'ju ndihmojë në lidhje me këtë gjë, ju do besoni brenda vetes. Ndërsa për një pjesë tjetër mund të jeni duke pritur për t'u larguar me pushime diku, dhe ju shoh që do ndjeni shumë emocional gjatë kësaj periudhe për të realizuar diçka. Ndoshta për të shkuar aty ku ju vërtet dëshironi, ose intuita do t'ju drejtojë aty ku ju dëshironi. Ndërsa për një pjesë tjetër, shoh që do ndryshoni këndvështrim, duke parë gjërat që ju rrethojnë, do bëni plane afatgjata në lidhje me njofjet që keni, lidhjet sepse shoh një realizim këtu, ose ju dëshironi të finalizoni gjatë kësaj vere lidhjet që keni, ndoshta në një fejesë, martesë, por ndërkohë ju shoh që do besoni brenda vetes në lidhje me gjithçka, ose ju do futeni brenda vetes në lidhje me gjithçka. Gjithsesi, shoh realizim në lidhje me punën nga ana ekonomike, por dhe në situata të ndryshme që ju mund të jeni, në lidhje me udhtime të ndryshme që mund të bëni gjatë kësaj jave. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe në këtë kanal. Përshëndetje gjithë ju të shenjës së Briciatit. Atëherë do shohim si do jetë kjo javë edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet i gjithë muaji, por dhe tema të ndryshme të këtij kanali. Dhe shohim energjinë tuaj. Atëherë, ju shoh keni nevojë të qëndroni me veten tuaj, ndoshta do t'rregojeni pak të mbyllur në fillim të kësaj jave. Do të rriqeni nga rrjetet sociale, nga jeta sociale, dhe do mendoni si të jepni drejtim situatave. Dhe këtu jeni në energjinë tuaj. Dhe ju shoh që keni kaluar shumë vështirësi në lidhje me dashurinë, me njofjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, dhe ju do merrni vendime bazuar në logjik. Keni marrë eksperjenca në lidhje me gjithçka. Kjo mund të ketë lidhje dhe në lidhje me punën, me anën ekonomike, me situata të ndryshme që keni. Gjithsesi, ju shoh që ju keni nevojë, por do të rriqeni në fillim të kësaj jave. Keni nevojë të qëndroni me veten për të menduar dhe për t'i dhënë drejtim çfarë do lloj situate që do keni. Disa prej jush ju shoh që është një periudhë që ndoshta disa prej jush mund të kenë varësi gjatë kësaj periudhe, varësi të ndryshme. Një pjesë tjetër ju shoh që mund të tregoni dhe pak autoritar ose pak xheloz, dhe ju shoh që do jeni shumë të prerë në lidhje me situata të ndryshme që do keni. Duhet keni pak kujdes ose ju mund të tundoheni edhe nga varësi të ndryshme, nga gjëra të ndryshme gjatë kësaj jave. Duhet keni thjesht kujdes.
Disa prej jush mund të keni të bëni me institucionet shtetërore, mund të keni dhe situata ose persona toksik, njerëz tensione gjatë mesit të javës, por ju do jeni të vendosur dhe të prerë duke përdorur pjesën e logjikës në lidhje me çfarë do lloj situate që ju mund të keni. Gjithsesi, është një javë e mirë, thjesht kujdes në mes të javës për gjithë ju. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Përshëndetje gjithë ju të shenjës së Ujorit. Atëherë do shohim si do jetë java edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet i gjithë muaji. Dhe shohim energjinë për ju. Ju shoh në fillime të reja, mund të është verë normale, ju mund të hyni edhe në njohje të reja, por gjithsesi duhet keni kujdes se shoh që do merrni një zhgënjim aty. Ndërkohë, ju do keni kaluar shumë sfida, shumë vështirësi në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, por kjo do t'ju bëj edhe mbas një zhgënjimi që do merrni, ju do gjeni forcën për të vazhduar përpara. Në lidhje me një pjesë tjetër, mund të jetë fillimi një pune të re, fillimi një projekti, një bashkëpunimi, një fillim ekonomik, por që ju do merrni në mes të javës ose do mërziteni pak ose do merrni një zhgënjim nga një fillim që do bëni. Gjithsesi ju shoh që ju do arrini ta gjeni forcën për të vazhduar përpara, edhe pse mund të kaloni një situatë të tillë. Për një pjesë tjetër, ndoshta ju jeni duke pritur për një shtatzani ose nuk e di. Dhe aty do zhgënjeni, ndoshta ju mund të pretendoni që mund të jeni mund ta keni këtë shtatzani dhe mund të ndodhi që mund mos jeni. Gjithsesi, është një javë ku ju dëshironi të bëni fillime të reja, mund të jeni në lidhje me projektet, me bashkëpunimet të ndryshme, ose disa prej jush mund të mendoni që të bëni pushime gjatë kësaj jave të parë të korrikut, nuk realizohet aty dhe mund të ngeleni dhe pak të mërzitur. Gjithsesi, është një javë fantastike dhe në lidhje me ju, thjesht keni kujdes në mes të javës. Atëherë kjo ishte për ju, ju përshëndes të gjithëve, mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe në këtë kanal. Përshëndetje gjithë ju të shenjës së Peshqve. Atëherë do shohim si do jetë kjo javë edhe për shenjën tuaj. Ju uroj një javë të mbarë të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet i gjithë muaji. Dhe shohim energjinë që na vjen dhe për shenjën tuaj. Dolën 4 letra dhe mua më duhet t'i lexoj. Gjithsesi, ju shoh që në fillim të kësaj jave, ju mund të ndiheni pak të pakënaqur ose të pavlerësuar. Dhe kjo mund të ndodhi në lidhje me njohjet, lidhjet, marrëdhëniet tuaja, në një rast. Dhe ju shoh që keni ngecur në mendime negative në lidhje me një situatë që mund të keni. Gjithsesi, rrugën e keni të hapur, janë thjesht mendimet tuaja këto. Shoh që për pjesën e personave që janë të lirë, shoh një njohje të re. Ndoshta ju keni ngecur në mendime në lidhje me një person që ka emocione në lidhje me ju. Dhe shoh që jeni ose keni bërë durim ose ju do jeni të ndërgjegjshëm në lidhje me diçka që mund të ndodhi me këtë person. Për një pjesë tjetër, ju shoh mund të ndiheni të pavlerësuar te vendi i punës. Ju keni punuar shumë, keni marrë pak, ndoshta nuk jeni shpërblyer aq sa keni punuar, dhe kjo gjë do t'ju bëjë që ju të mendoni negativisht. Por gjërat nuk janë siç i mendoni, sepse rruga është e hapur, ju thash, janë thjesht mendimet tuaja, ju thjesht duhet të dilni nga këto mendime, sepse ndoshta është periudha e tillë.
por ju shoh me lajme të mira. Do keni lajme të mira. Ndërkohë do besoni te intuita juaj, do keni një intuit të zhvilluar gjatë kësaj jave. Do t'i pranoni gjërat më me përullësi, më me mençuri, si në lidhje me njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet, por dhe në lidhje me punën tuaj nga ana ekonomike, por dhe në situata të ndryshme. Për një pjesë tjetër, mund të jetë edhe një javë që ju do keni ide. Ju keni arritur deri në një farë pike në lidhje me punën nga ana ekonomike dhe tani mendoni se çfarë mund të bëni tjetër për të rritur të ardhurat tuaja ose për të bërë një punë më të mirë. Dhe ju shoh që keni ngecur në mendime gjatë kësaj jave, do ngelin në mendime në lidhje me idetë tuaja. Dhe shoh që do ndjeni, do çliroheni nga këto situata, nga këto mendime dhe do keni dhe lajme të mira. Ndërkohë intuita do t'ju ndihmojë në lidhje me gjithçka. Atëherë kjo ishte për ju përshëndes të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Ju ftoj të ndiqni te videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit korrik, sepse aty përfshihet i gjithë muaji korrik. Ju uroj dëgjim të këndshëm të kësaj videoje. Atëherë dëgjojmë në videot e radhës.